Në mik nga Elbasania, edhe me vezë shkoj e shumë plak. Re do mi gju, ku shqipe, e pret plumin mas veshit, o shqipe. Neo vllani i Mjugini, jena vllezër, një gjak shqipe. Ju se kuptoni mas portali ku flisni, fjallat e mdhaja shqipe. Ju si kini, po ata, mbajë men, një mësim. Unë jam susi për të gjithë, e se kupton shqipe që s'na du. Elbasanit i hash, atë mojën e karit shqipe. Në ku flet, mos fol shumë se shqipe nuk e di se nga na pret fjala e fundit më e keq se plumi krejt. A kupton të shqipe, ke fjalë në jetë, zbatimi i vërtet. Elbasani nuk pret se të vret, nuk e di se nga jeta ju shkon, ku shkon, ju troket Elbasani në derë. Në derë ju troket, a kupton, mos fol shumë për tal, ku nuk shkon. Fjalët unë jam poeti, qa shkruj, poeti po vllezit e mi, gjithmonë e shkruj, e shkruj, se kjo jetë gjithmonë, e sa kam shkruj, natë e ditë nuk pushoj, i fiksuar mas, repit më shumë, unë jam ai që ku po u fiksova, repin nga dora nuk e lesi snikën overdoza, e natë e ditë, e sa punoj, Elbasani shtëpia e madhe, para talib, e Belgjika, Gjermania, lëvizje Franca, Elbasani këtë shqipe ki kujdes, e nuk e di nga pret, fjala pret, e kupton ti shqipe për me ne, ti nuk shkon në jetë, a kupton sa dush, e di të shkosh, e shqipe të tjerë edhe, në që të shkosh nga qetit pres, të dërgoj në tokë, e shikon overdose, syt janë gjatë, lidhje me djallin, po djalli Elbasan, e qa kupton fis shira në estradë, e kini kujdes, e mos me ne, ekri është i nxehtë, ku plumi veç del, shpon gjak derdhje, shkon ke nona vet, shqipe qes na dul, fjala përcet, e ki kujdes se shokët fort i du, jena vllazëri, qaj natë e ditë në tekst, e ku e shkruaj se më mungojnë në shpirtin tim, ato shok, po jam në molekulën e zemrës, ku zemra nuk bërtet, po fjala po flet, gjithmonë truni punon vet, disa fleta nuk ndalet, Elbasani nuk ndalet gjithmonë, ku ke portale dali skandalet.